Krye prokuroria e përgjithshme e përkohshme Arta Marku me anë të një udhëzimi i ngarkon prokurorin e krimeve të rënda Donika Prelën që të nisë zbatimin e regjimit 41 bis në burgjet shqiptare. Por ndonë se ligje parashikon se ky regjim mund të funksionoj vetëm me ngritjen e SPAK, pasi drejtuesi këti institucioni do të bëj kërkesën e arsyetuar, Arta Marku vendosi që kompetencat t'ia kaloj krimeve të rënda. Në udhëzim thuhet se me krimin e SPAK me anë të transferimit të gjitha akte do t'i kalojnë prokurorisë së posaçme. Sistemi 41 bis, si pas modelit italian, parashikon që në izolim të futen personajet e botës së krimit të cilët dyshohet se kanë bajtur lidhje me persona jashtë burgut duke vijuar aktivitetin kriminal. Bisedat dhe takimet që ata do të kryejnë do të jenë të reduktuara dhe të regjistruara.